Është rihapur këtë fillimjavë baza ajrore e Kuçovës, e cila do të vendoset në funksion të misioneve taktike të NATO-s. Në ceremoninë e organizuar u zhvillua edhe një spektakël ajror me avion F-35 dhe F-16, si dhe helikopterët Black Hawk. Nga kjo bazë do të kontrollohen edhe 3 dronët e armatosur Bayraktar të blerë nga Turqia. Në ceremoninë e hapjes së bazës ajrore të Kuçovës, morën pjesë krerët më të lartë të shtetit shqiptar, duke nisur nga presidenti Bajram Begaj, kryeministri Edi Rama, kryeparlamentarja Lindita Nikolla, si dhe diplomate e përfaqësues të Aleancës së NATO-s. Kryeministri Rama e konsideroi rëndësinë e kësaj baze për te Shqipërisë. Si një bazë e re taktike e NATO-s, me një rëndësi që i te kalon kufit e Shqipëris. Një bazë e cila është një tjetër element sigurie për rajonin ton të Balkanit Perëndimor, i cili e dim mirë se është një rajon jo i pa rrezikuar nga kërcënimi dhe ambicjet neoimperialiste të Federatës Ruse. Ndërsa menaxheria e përgjithshme e agjensisë së NATO-s për mbështetjen dhe prokurimet, Stacy Cummings, deklaroi se Kuçova është një stacion modern për operacionet e NATO-s. Kuçova është tashmë një stacion modern për operacionet e NATO-s në Ballkanin Perëndimor. I ngarkuari me punë i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, David Wisner, u shpreh se prurimi i bazës së Kuçovës është një gur kilometrik i përkushtimit të Shqipërisë ndaj parimeve të NATO-s. Ky është një tjetër gur kilometrik në përkushtimin e vazhdueshëm të Shqipërisë ndaj parimeve të NATO-s, të mbrojtjes së paqes, lirisë dhe demokracisë, si dhe të kundërshtimit të kërcënimeve përmes parandalimit të mbrojtjes. Kjo bazë është një mesazh i qartë për përballimin e sfidave të së tashmes dhe të së ardhmes, kështu deklaroi ministri italian i mbrojtjes Guido Crosetto. Është baza për një simbol të prekshëm të angazhimit tonë të përbashkët për të përballuar sfida të tashmes dhe të ardhmes. Baza e Kuçovës u ndërtua në vitet 50, por me ndryshimin e sistemit në vend ishte lënë në harres. Ndryshimi nisi 2 vite më parë, ku NATO investoi për të patur bazën e saj në Shqipëri.